Përshëndetje shikues të emisionit frontal, si që sheni, jemi zhvendosur në një ambient burgu për të realizuar një intervistë, pra jemi këtu në burgun e Prishtinës, se cili është kthyer në muzej, mirë, po në intervistën do ta zhvillojmë për një ishte burgosur që ka qëndruar këtu për një kohë të gjatë. Dhe unë kam ftuar në emisionin frontal zonjën Sheria Hajrizi, që është nana e Fatën Hajrizit, i larguar tashmë nga burgu i Smerkonicës. Zonja Sheria, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Falenderoj shumë që erdhe. Ti njoftojmë shikuesit se ka qenë kërkesë e zonjës Sheria për ta realizuar këtë intervistë, kështu që të falenderoj edhe që na ke zgjedhur. Faleminderit edhe ti që më pranove. Gjithçysh më pranoi. Mirë, po ajo që mboni përshtypje ke kërkesa jote për me zhvillu intervistën në burgun e Prishtinës. Pse me zhvillu këtë intervistë këtu? Unë e bona për arsye se dhe të din opinione për vujtjet e Fatunit, që ka vujt këtë burg këto. Po edhe në burgin e Mitrovicës, po për pamundësi po. Me shku në burgin e Mitrovicës, vendosa me orë me ndoa ato për jetimet e ti edhe të mijat edhe në burgin e Prishtinës. Po. Sa ka qëndru, se po futemi pikërisht edhe në dhomën ku ka qëndru Fatuni ka qëndru në herë një vjetë, 6 muaj, 8 muaj, sa e levezëshen për një burgun e burgun tjetër. Mm-hmm. Rëthonat ta shpaka shumë i sëqarohim, ndihen vujtje që ti... Po, që shka qenë për ty, sigurisht, pra kur vjen këtu, kur vishet e burgu i Prishtinës, që shkon ajo si ndjenja si non? Po, ndjenjë me aron, për si prind si non, nuk mundet me kanë, tash. Maltretime, s'muj me thonë, që kem po si familje, po. Se kem po për maltretime, po. Se kem propunë në ndërit e maltretimet, ose të refuzimet e vizitam, ato i falenderoj për gjithësi, po tash vjen e moni urë, si gjusure, edhe i mshele në dy dyrë një thmije, e një nonë kthehet e merë rrugë më shku në shpe, a ko ndjenë më eronë. Dhe për këtë ndjenë, për të përjetime të ua mirë, po edhe për atë që e përmende pra tortura që ka pasë Fatuni Burgu, në kam raportu dhe një sekretar kemi raportu, në kom zhvillu një intervjist me Fatuni dhe më ka tërguar për tortura që ka pasë si i bëgosër i mitur. Si i mitur, si i mitur. Mi, por një do të shkojmë të pikresht të ajo qëlija, vendi ku ka qëndruar Fatuni për një kohë të gjatë. Sigurisht nuk është një përjetimi mirë për ju, si marë, për shumë kur ju vjenë... Se kem përjetu edhe kur i marë me po, po tash edhe janë edhe pak do emocione, do përjetime ma trauma, po për hirë të opinionit, edhe për hirë që du me shprejat që ka ka vujtë, se tash na këna dërzu si 15 vjeqorë në organet po, e shtetit. A vetë ju keni dërzu, dhe ma, vet, tërpër e patë vro rusin. Boba i Fatunit të ka dërzu. Rëthonat kënë që na me mbrujt jollin të unë, e ju që pëqujim me na bon që ditë. Sa, nuk e mbrojtën? Nuk e mbrojtën. Nuk e mbrojtën. Nuk e mbrojtën. Kush nuk e mbrojtën? Shteti. Shteti, në atë ku ka qenë kuha e unë mikut? E unë mikut, ka qenë kuha unë mikut në atë ku, po edhe unë miki e ka bot vetën, nuk u trajtu se i mitur. Po, po e futëm e këtu, pra kjo është... Tash kjo qëri... dëshman, qëndrimin e tina në këtë. Sa ka qëndru këtu Fatunin? Në... Ka qëndru, po të thamë dhe njëherë, një vjetë, njëherë, 8 muaj, 6 muaj, për adhim, po kjo dëshman, kjo dëshmi fakt, që ku ka jetu Fatunin, edhe ku ra, dhe ku qu Fatunin. Dhe vanë, mbranë qësoj hapsire ka jetu? Mbranë qësoj hapsire, gazetën, ja që të ke ato, për me mbulu, rast tash, kur i ka kry nevujat personale. Në këtë ku, kur ka qëndru këtu, ka qenë i mitur, apo? Po, i mitur. I mitur ka qëndru në këtë? Po, i mitur, se për i këtuhit, njëherë një vetë, njëherë 8 muaj, njëherë 6 muaj, ka qëndru, tash me data nuk janë e sakt, po vitin 2001-2002, edhe në 2000-ën mas shumë ka qëndru Mitrovic, po e kanë, bo, transfer këto. Herë që ishin Mitrovic, herë bishin këto. E kjo dëshmi e gjallë. Qka duhet me ditë shikusit e televizionit të shtuatë shqiptarë të Kosovës pra, për Fatën Hajrizin, dhe qka që ju e dinë dhe që ne nuk e dinë për të? Po flasë për jetimet e ti në Borg. Për jetimet e ti na në Borg, ai ka qëndru këto me kontë thyne.
ratis pe i burgut Mitrovicës, i ka pos komën e thyne, edhe në atë ku, na për mes media më këna një, dikush ka theke media që është i plagusën, dikush është kështu, po, jemi shku në anë burgun e Mitrovicës, nuk në kanë lajmëruas, nuk në kanë përgjigjë, as ku ashtë, as ashtë heqë. Në kanë thonë në bërtë Prishtines, jena orë në bërtë Prishtines, edhe në kanë thosë sështë këtu. Jemi kry, prapë Mitrovicë, jena shku në bazë zështarauke u konë. Bazë zështarauke, në kanë thonë që mundet që e kanë qua atje. Po, fatuni nuk e kanë pru asë këtu në Prishtinë, asë bazë zështarauke. Fatuni me kanë thyne e kanë qua në zyret e ishtë trepqës në Zveçanë, edhe e kanë qua atje. Atje aje ka bo që nëse moni qëtu, unë kam e mytë vetën. Nuk është ku taja, po aj i ka thuj gjomat, i ka bo atu. Edhe të nëstet në kanë lajmru që është në burtë Prishtines. I mordhënë vetë, me vizitu, i më ordhe këmë vizitu. Kure këmë po, e kështë shky majicën e vetë dhe kështë lijo kamën e thyne. Nuk i kanë tonë asë ndihme? Asë ndihme në parë, asë ndihme, kur farë ndihme s'ka pasë fatëni. Komen e thyne, e këmë po e ka lidhë, u dollë në vizit, e komen e thyne, me majicë, e këshë shky dhe këshë pëtjelë komen. Ato i më shku dhe këmë intervenu më kryshtë koqë. Edhe, këmë lajmru gjendjen e tina, këmë lajmru që nuk kanë marë për farë masë ashtë për që mja lidhë ose mi qute mjeke, mja prune ndihim, diqka. Ju në ardhë kryqë i koqë, unë i këmë pritë, ju në ardhë, i këmë pritë të hymja, ju në ardhë, kanë vizitu fatën në kryqë i koqë, kanë marë atë masat e veta, unë e këmë vazhdojmë shku në shpe. Mas një 2-3 ure që këmë rinë shpe, një gazetore Iliriana Osmani, më ka lajmëru, edhe më ka thonë që fatënin e kanë qu në spital, në ortopedi. Kemë vazhdu me shukun, jemi shku në spital të ortopedis, edhe kemi hy në altë atje, e këshin në shtin ortopedia është në 5-tin katë, me dy gra, aty gra të shenë kanë me thmi, këto këshin qitë një krevet për i dritarës. 4 policë jënë kanë të rujtë e dera. Edhe, ja që më nga pak të sene, ato normali kontrolun, aja është e drejtë t'yne, kërë këthymë, qa që ma lypi një argan, një qebe, një stakses, kështë posë kërqo. Edhe, na me menet, mi a qutë nestrit, po, si non, natë, nuk mojtëm mëra atu, edhe, jemi njësë 9 ura në mbrëmje, 11 jemi ka në spital, këmë kërku për i dyturit, tre partit, për me qëndruune me patrunin, ajmë ma ka mundësu. Po, nëse tha, ta mundësujnë policia, ta që janë të erujtë, edhe falen me ta, po, në ma mundësun me qëndru me fatunin, ku më nejtë 5 netë. Ato, gjdo sanë që më dollë me ble, më dollë me një policë. Po, për me kontrolu. Me diqa, po. Edhe, ajo është të drejtë, nuk jam konë kënërej, nuk jam kënërejtë atyne. Të 5 të natë, jë nërë edhe kanë nërë. Natën, që ashtu me kom thyne, me kom në geps. Edhe kanë përru këto. Në Prishtin, mas një kuhe, nuk e di, për afërsisht cili mu ju kom, u i këtane. E une për opinionin, e gjonë, më borë, dhe ju falendere juve dhe krejt mediat, e falendere gjithë ka janë që kanë përkrahje, për përkrahjen fatunin, na si familje nuk imi kanë fajtimit për kjo që ndodhë. Tash që ndodhë? Tash, po këtu vujtjet e këtu fatunin e kanë prunë që gjendë. Vujtjet në burgë? Vujtjet gjatë burgët Mitrovicës, këtu të Prishtines. Që ka të dhe kjo fatunin për shamull për trajtimin që e bënë edhe në burgën e Prishtines, po dhe në burgën e Mitrovicës, për kohën që ka të ndodhë? Na në Mitrovicë këne në mojët vizitën dhëma. Ajo u konë edhe me vëgjëllë se kjo, dhurma. Po e ka posë një banjo, ju si kjo, po e ka posë një banjo me vëgjëllë u konë, i ka posë ka 3 dyre që më shëllë. Edhe shumë pak dritë ka posë.
ma shumë ka nërësirë ka nejtë. Mërë me menë Fatuni, e ka vroni ushtarës, Rusi e rujtje të dera. Ushtarë e Rusi, e rujtje Fatunin të dera. Për jetimet e tina, tash, mas, si ka dollë, në vikend, ma ka tërgu një rast, ajo është të rëndec, si vish një non, edhe një thmi ka mujtë me përbalu ata, se Fatuni ka dur të pejktuhit edhe këtu të prejme. Kër shkëshëm në vizit, i u largoj ke, që adin, së gjithë nga kap ke për qofe, atë det ju. Kur s'na ka të regu? Po, mas një kuhe që dul, shkën Dubrov, ja po më dhurt, se nuk u veshke, kur shkëshëm në vizit, a i nuk dalken ma i që. Një kuhe shumë nga, i kam shef për i neve dhurt. Tash, nuk e din vikendin e dytë ose tretë, nuk jam e sigurt, edhe ja prej ka dhurt se kur rike këto, kanë shumë i zbet. Në Mitrovic shumë i zbet. Edhe në Dubrov pak, po, burë sigurisë o kanë shumë i zbet. E tash në burë së Mekonicës ishë rëzit, kesh morat në gjyren. Edhe, tha, non, tha, du me t'kallë zu di shka, tha, shpol. Tha, nuk i kumë prej për qefit, tha, dhurt. Tha, shë. Tha, një pas qyre ka posë dhe vukel. Tha, mi kanë shti 4 vetë, tha, me më dhënu. E arsyja që i unë prejën e durët, është tha që kjo në. Tha për mos me mdullë që a ju, ja, tha në këmë bo që të në trup temin, e këmë brojt vetën dhe së më dosht me rohë. Kushe ka shtinja ta njërës? Ato, të kush, burgut. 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 Cili vetë ka qenë kjo? Në 2000. Në dëmon në të natë pasën? Në 2001. Dhe kjo e kam brojt vetën? E kam brojt vetën me qatë. Pas që që a me bo dhe e ka prej durët e veta. Në 2001, shkon një pastruse, e përshëndes, se ditash hajrije ka po semnin, për shion ke uhon, kam respekt edhe pëse është nacionalitet, edhe ajo i ka lajmëru që mëse ha ushqimin. Se janë të dosh me të lëmu. E në atë kërë në kanë lënë me që do kejkë sa dë senë që shtu, dhe i ka thonë që aty rezerva që i ki përdojri, mëse ha në qëtë dy ditë, ushqimin se janë të mënumet helmume. Më thonë burgu, administrata e burgu. Në shqim. Se ato në atë kërë kanë përnu dhe sërbë. Dhe ka qeni pritur gjithë shka në mëndë? Ato u kone e mëndshme, gjithë sen me ndu dhe atina. Edhe u kone e pretshme. Se di sa ata ka sëqarue. Fatuni, kur në burgin e Mitrovicës, kur ka nejtë që Fatuni e kanë shti me pastru gjakën për drëmë, në dy miten. Jo. Edhe kjo i kanë duhë Fatunit. Qëfar gjakët? Gjatë luftës, që kanë bo. Masaukër, që kanë bo. Këto e kanë shti me pastru, po drumat e kanë shti me pastru, me gjak. Po flasëm për kuën, kur Fatuni e u kanë në nërën të rritë, ka qenë pravi i mitër. Dhe i ka bo kretë këtu? Edhe kretë këtu për jetime i ka, Fatuni. Edhe këtu ka për jetime. Ka i së di, tash dëshmija po fletë vetë. Po dhe përshqit, po. I ke sjenë me veti edhe disa... I kumë sjenë me veti do kërkesa që ja u kena bo, presidentes më radhë, prej Hashim Thaqit e më radhë. E kam edhe një dëshmi, kjo është fakt, që në 2001 ka egzistu burgi Lipjanit. Këta thujnë nuk ka egzistu. Kjo është dëshmi që kjo është dëshmi që shkrun që Fatuni ka është të vujt burgun në shpin korektu se në Lipjan. Edhe është... Asë një urë. Asë një minutë. E me dokument a i bjenë që ka qenë? Me dokument i bjenë që qenë. Edhe është në nëshkrume pej gjyqtarës Emine Kaçiko. Edhe na, kure këne publikue, kam gazetën, kure këna publikue në gazetë që kjo, kjo dokument u lëshu pej gjykatës, ju pej privatës, ju pej meje, po pej gjykatës, edhe shumë në kanë kritikue.
Pse keni publikuar? Vërtetime të cilën vërtetohet se I miturit Faton Erizi gjendet në shtëpinë edukuese korrektuese në Lipjan sipas aktdendimit të gjykatës së qarkut në Mitrovicë. Përmendet data pra 2007-03-2001, ku është duke zbatuar masën edukuese e se është shlyer nuk e shoh më ndërgjimet në pra në këtë qendër në Lipjan. Pra me dokumente bie me dokumenta fatunë. Realisht ka qenë ajër fatunë në Lipjan. Betohem që ju betohem që ju. E kur nuk ka qenë Lipjan, ku ka qëndru? Në Mitrovicë. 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 Çfarë këto tjera të dokumente? Këtu janë të mjekëve, janë të mijat, janë të shoku me kancer. Mhm. Këtu janë krejt mjekëve, dëshmuj. Këtu janë kërkesa që kena bërë për folje. Për folje. Për folje. Asë një herë së në më kanë pranë. Asë një herë. Asë një herë. Edhe I kumë bërë kërkesa presidentës, Vjusa Osmanit, për me pos një takim, që me so herë për mes avokatit, edhe plë, ja këmë cekë numërin të hem, ato, asë një herë së në më kanë drejta, asë me kryeministrin, asë me presidentin. Edhe presidentja, Vjusa Osmanit, e dishë shumë mirë në gjarën e fatunit. Se në vitin 2000 dhe 2001, në deri sa u konë fatën e imitur, presidentja u konë për këthyse e fatënit. Për këthyse e fatënit? Për këthyse e fatënit. Ka për këthyn bërë? Ka për këthyn gjukot. Në domanë gjukot. Gjukot. Gjukot që jetu së konë, së edes. Gjukotja që ka shpol dënimi në konë austriake, Renata Winter. Ndërko, Vjosa Osmanit në atë ku ka qenë për këthyse. Përkëthyse. Aje ka përkëthyse, me thonë, komunikimin që ka posë gjukata me... Me Fatuni. Po. Fatuni Shqip, aje ja u përkëthejke anglisht. Mm-hmm. Vjosa u konë përkëthyse. Në atë ku, edhe une si rëthona që I din pak, ajo ju pak po shumë, po. Se në vitin në 2001, Fatuni e ka festu Jo festu, po e ka bon, 16 vjetë, ka qenë burgin e Mitrovicës. Na kemi shku me bashkëshortin edhe me fëmi. Me urur. Për vizitë edhe me njallam një kurajo, sa dhe pak. Edhe Vjusa na ka kërku që po thetë gjukoci suedez, nëse është e mujtë një me na ju me mojtë gjusure, vizit na me mojtë gjusure. Edhe ka ndullu, shku Vjusa me gjithë gjykatës në Suedes, ja ka në rudit lindjen, I kanë qutë të urte, I kanë bli puma, I kanë bli doks. Na, atun. Mm-hmm. Bile, ajo dit ka konë shumë e fështirë për neve, se qa dit ka ndullu ajo rosti që u gjuhita e autobusin mërdore. A, po, po. Në shëtës. Na jena mejtë tani, deri non bromje, jena mejtë në gjykatë, Diri sa në kanë transferu me tenka, me autoblinda, në kanë qitë në këtanë. Pse me ndoni jo që Fatun, nuk dhja I duhem këtu lejtë Ramon, po jo. Pse me ndoni jo që nuk ka posë kur një amnesti për Fatunin, nuk ju kanë marë parasysh kërkesa? Nuk e di, nuk e di, nuk e di, s'mu I me ndonë përgjigje sa, këtu janë asë 1% letra, qka kemë bo kërkesa, qka kemë bo lutje, qka kemë bo si prend. Si, na si familje, jam e bindun edhe moni me, ku doni me verifiku, në gjdo borë që të shkane, që 23 vjetë një vrejtje se kemi. Mm-hmm. Për si edhe të ditë? Për si, adin që na këna A, ju si familje? Na si familje që kena të mëtu, për shembol, me do mëtu. As ato, as vetën, as kena bashkëpunu me gjdo ministri. Mm-hmm. Me gjdo ministri kena bashkëpunu. Gjdo ministri I kena dhanë, jena ardhë, kena lypë ndim. Gjdo ministri, na kena lypë ndim për djollin të unë. Për mjë letësu rëthonat, mjë letësu burgu, ani e ka borostin, e pranujmë na. Nuk mundu me i ka sojna. Fatuni nuk ka qenë në burg vetëm për Rusin, më pas si ka përsëri disa vepra tjera. Fatuni ka qenë edhe në një vetë dërin 5 vite, po, mbore për vrosjen e sjelljet. Po. Edhe u liru në 2006, u liru me kosht. Mm-hmm. Edhe ka thy kushtin, edhe u arrestu. Po. Po fatkesisht, ndu dhe aje që na
E para lajmëru. Nasë prind, po. Si dy prind, e kena para lajmëru arratisjen e 2007-ës. E keni para lajmëru në 2007-ën kur kanë. 2007-ën. Qysh? Na jena kanë boj të pejës. Po. Edhe të orë, tash ajo ina që është që shkon për i burgut, ju në hypë 3-4 vetë. Gjemë të ri, edhe na jena kanë. Te dera e mramë, po jena kanë këtë pjesën. Kështu, ata janë hypë, dy janë hypë këtë dera e mramë, në këtë pjesën, dy në përmasë. Edhe kanë bisedu. Ata se dishin që ne kemë varë. Edhe bisedojnë për qëtikjen që. Edhe na ndë gjumë. U konë ditë pra, e prete. Ata folqen për ikjen e fatunë? Që po organizuhet. Apo organizime? Jo, jo. Që po organizuhet, po. Përgjësi. Që ju për fatunë, emna s'kanë për me. Po, po, po. Ato s'muj me thonë. Edhe na e premte u konë aja ditë. Po datën, korrike u konë. Edhe të shtunën, na i në shkunë bërë Dubrovës. Fedë me njëherë. Atëherë ka qëndru fatoni, ka qëndru në paviljonin ne, po. Që nuk këtë do është me qëndru në atë paviljon. Edhe jemi shku. Kush ka qenë drejtorat në të ku? Sokol Zugaj, Beligoshi, kanë qenë. Po. Ta. Edhe pej purtës të parë që vla imrëshe për vizit, vishin a marshin me një kërë dhe na qëjshin. Atë jenë të paviljonin nesh. Po, kërë shkum të përta dytë që do të mu kontrolu, na u kontrolu me kryma të obligimin që dohet, edhe na u paracit një më bikqërës. Emni një hum ditë fatë kështështë. Të harë, si moj me, po a i punën, tash, halo, po. Dhe ka punu su suspendu, asë një minutë. Edhe na tha, erë na tha, fatuni nuk po ju pranon vizit. E vetëmja ajo vizit që na se këna shrydzu. Asë një herë, fatunis në ka refuzu vizitat. E pse ju thos kjo pranon? Edhe që është ja, na e ja spjegu matina. Që, qështu, qështu, qështu. Edhe ta, është pljoni për arratizje. Na, si prend, i kërkum, gjdo i burgosën ko familje. Nuk jem përgjes, për asë një. Jem përgjes, vesh për djollë tunin. Nuk doj me hinë, ma nenaj. Ju këna ljutë që mërni masa të këni parasysh. Edhe në ka thonë, të hanën vjen Veligoshi, unë e këtu kam ja për cilë, Veligoshit. Edhe një fjallë popullore në ka thonë, shko një fleni dothën, edhe po, osë të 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 të. Kjo është e kryjë me s'ko me ndullë, po fatë keqësisht 10 ditë. U bo, ndodhe e që ndodhe. Paratisje. Po. Këna lajmëru tani edhe në Ministri Drejtësis, jenë në Sali, u ka në Ministri të atë ku. I këna lajmëru që na këna lajmëru, po ju s'kini morë mosa. E në sëd, me djollë të unin, mos ndodhe, që është ndodhe me edhe atë dë tjertë, pa të keqësisht, që u vra. E tash, për morë të kjo ratisje e fundit, dhe më thonë, i kje fundit, a kur ke fatunin vikem, a dha farë sinjoli që... Hiq, hiq, absolut, absolut, bele, tha 3 dit e 3 neti. Kam, po 1 dit e 1 nati kom lau mas 2 jove, po. Me dol, po. Apet. Na kur farë, s'kena mujt me vrejt, absolut, absolut, blejti higjen, po, me morë, me qëndruat, me vejti, blejti qëro. Anko e ke përsham për kushtet e burgur, për sile, normal. Për ushqim, pej fillimit u anku. Qëra? Ushqim i dapt. A i dapt, a pak ushqim? Edhe pak, për edhe i dapt. Ushqim i... Për ushqim, bile, një ditë thiri kem të hongën me nxes, edhe, si na, shqiptarë që i hongën me nxesin, tha, po mirë bëllë, tha, po hongën me pashteta. Edhe, një pashteta, të kumë delë mu. Po, dhe. Se për tjerat, një vesë në hapë. Kur dhe gjutë ju që u... Aratis, Fatuni. Fatuni ordhë me një korrik të hanën, ka najdiri me tre korrik të mërkuren, ka full të ejten, ka full të premtën telefon, po. Shtunën me nxesë, unë më korat, në të ejtë dhe i të kone me nxesit, edhe më boni telefoni, se qpeshë më ka thirën me nxesë. Vishë
Aje që unon, mirë jam, përshkej me i pini kafe dhe... Edhe menja jam që është aje. E kom kap telefonin, asë se kom qyrë numrin, dhe të dosht me thonë, djoli jam. Po, po. Edhe, kur e kom një zonën që është tjetër zonë, ato im së të po. Edhe më tha, mirë me në gjesë, thash, mirë me në gjesë. Tha, po fulin familjen e Fatun Ajrizit, thash, po. Tha, a banë me ditë kushin e jo? Thash, nana e Fatunit. Thash, qka ka? Tha, Fatunin nuk ka është ma në bërë të smërgonicës. Mm-hmm. Edhe besëm, dhe jëmë ranë shok. Ato, ma, asë nuk e di që jam ka thonë, asë që e këmë thonë. Edhe jëmë qohë, jëmë kvjetë bak, e këmë morë, e këmë këqyrë. Numrin. Po, kush keqen. Edhe posh që, o numër që muj me kontaktu. Muj me thirë edhe e kumë thirë. Kush e shkon aj që thirë? Me emën së më ka dha. Po, këtimin ke pejsë mërgonicë. Pejsë mërgonicë, zyrtari. Po, po, po. Edhe e kumë thirë. Thash, me më falë se më është në shok. Asë di që atë kumë thonë, asë që më ke thonë. Po, du me ditë detajet, që ka ka ndodhë. A është smut, apo e ka ndo transfer. Tha, asë nuk është smut, asë nuk i kanë bo transfer, për, për momentin, tha, u arratis, tha, nuk mëj me do në detoje ma shumë, tha, i kena lejmër organet e policis, po. Tha, shjo, s'po du më në do në po, ma shumë. Po, të e që se ty, në? Dhe ishta me ditë ku që ka u probleme, so da ditë na veç ka po njën për mes medjave. A ke komunikutin a jërë me Fatunin? Dë betuhem që ju, dë betuhem. Qka po shene, jo, për mes media që po fletë, qka po qesin media, naj si prindjim të ditë, as ma pak, as ma shumë. A dëma ju s'keni komunikuar? Ja, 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 betuhëm. E me dikon për i familje qëtë me djemë të usë me këtë? Jo, jo, saj për këtë familjes. Po, po, po. Jo. A keni informacione ku është Fatunin? Jo. Jo. Unë po betuhëm atë qka po shuhëm, qka po del media, me se. Unë i respektoj juve si media, për gjithësi. Po, faldyrët. Edhe i respektoj edhe Ministrinë e Drejtësisë, edhe Drejtorinë e Burgjeve. Kam respekt maksimal. Edhe si familje, ju kërkoj folje Ministrisë e Drejtësisë Albulina Agjivët. Nese ka fëndu Fatunin. Drejtorisë Burgjeve. Kem pos raporte shumë të mira. Kem raporte të mira. Shalla edhe kem e pos raporte të mira. Se, sa i përket anës tënë, nuk dim kur gjë, dhe nuk u bon. Me djeni tënë, absolut s'është kur gjopi. A jenë kanë policia të shumëja? Po, jenë kanë. Po, në të shtunë në 12 e diska ura. Në matë qabit kur kanë duhet? Po, qabit që kanë duhet la ratisja. Jenë kanë të full me djollë. Në Gjermoni me kamerë, edhe që nga rati zilja, apo pak si në shpejtësi kështu edhe. Edhe më tha djolli, tha, na, më se nalë. Tha, telefonin, në to kushton, tha, më se nalë. Tha, shiju, më përse me nalë. Edhe, ja, ku më qelë derën, u qelë dera, në policia ka qitë kamën derës edhe dure. Tha, me më folë, tha, se nuk e më shili. Urnani, tha, kemë urdhën për bastisë, tha, shë urnani. Mirë se urdhën, jenis, e keni, po, qaq që se këna prit, qaq që kesh në shok, edhe atë ditë ju më konë i gjendjes, pa parashikushme, se s'di një farë gjendje më konë, kërërën policia, policia plos e voj shumë, djolli më ne keme më qetsume, dikur e murë fulli me ata mbikqyrësin, tha ke murë, tha vazhdojnë, tha po vesh, tha pak pesheni gjendjen e nanës, tha edhe i thash, të betuhem që nëse u konë, pa të thirë me orë, me marë se kësha lëmë. Vonë Fatunin nuk u konë masë fatisjes ja, ja, të shpia? Ja, absolut. Peri me tretin të mërkurën që u dollë për shpiz, nura 10, Fatunin mos u konë. Pro të mi ditë ku është Fatunin ti i kalëzën shtetit, i kalëzën policisë? Unë i thash, policisë thash, edhe nëse vjenë, të betuhem thash, se unë e vetë ka me thirë. Po, po ju betë una që unë e mëse e jetu full t'i qëtash, po. Ose unë e absolut, asë me familjarë kërkan. Po. Asë nuk e dim vendodhjen, sa po shene jo, po shumë edhe na. Na, po shumë që tonë, dëmo që po delë në TikTok, nuk është që të një dojmë dhe. Në TikTok, në YouTube, në qëtu, po.
Shtenë. Cila është porosia që ti e ki përfatonin? Se besoj që ai ka mundësi me bo këtë intervjistë, shë edhe ty, bile dhe shmonët në ty, masë veç s'keni komunikë. Porosia jem, edhe porosia nemen të prindit fatonit, edhe nemen të familjes, përgjësi, botra fatonit, vlasnive. Jemi drejtësis nuk mundu me ikë, kërkosh. Mm-hmm. Po, një drejtësi si që shikohije, po. Një për me majtë një përgusën. A i banë thirë e fatonit me ardhë, më dërzu? Unë i bëjë thirë e fatonit, obligim e ka, nuk më një ikë. Mm-hmm. Obligimit nuk më një ikë, asë një obligimi, po, po. Asë këtina. Po, sa ndikon, nuk janë. Mm-hmm. Tash, nuk më i me të thamë kur që. Kur për shëf atoni në rrjetet sociale të dalë që është për do këtë në kuptimin në se të eshe ndryshë si na... Na pëshuhëm, po edhe s'po mundu me pa, mm-hmm. seriosisht. Se jim shumë në ato, sidomos prindi fatunit, ajo është të e përjetu shumë keq. Mm-hmm. Se s'muja e ka bot vetën, unë apet, po mundu në amin oporaja, po tash edhe mediat të lirë rëthama. Po, po. Po shkruin, për qesin foton e tina, po shkruin, po asti, bashkë pra më konë debat plus. Mm-hmm. Edhe ato pak dhe gazetarët, unë ju respektoj juve, po. Tash edhe ju i një gazetarë, po pak do sene i kanë full ju reali. Tash nuk mund të fatunin me që kriminel. Nëse o kriminelle ka po shteti kriminell, mm-hmm. ju familja. E ajo kriminell vretë shumë, po. Familje. Vretë shumë. E ju kësha bo apel, bisedoni, debatoni. Së jam këndroj, po. Se debatuit qështja e tina, u debatuit që 23 vjetë, as të ashtë si më këndroj. Po pak, mm-hmm. Kriminell mund me ka një njëri që prejnë grinë me bëma sopra. Po, që është, dhe mam, të gjithë bojnë thire fatonit mu në ardhë, dhe më dhe më dërzu, përshkak se që ta t'jo drejtisë më puni i kërkush. Po, kërkush ma shumë shenj se fjallë anonës nuk e lenë. Kështu që një fjallë dhe më që kështë dështë mi a thanë fatonit si nanë. Une fatonit si nanë, po i thamë që nesë sa do pak në e ki hatrin. Si prind, si për bab, si për mu, drejtëzojë drejtësis, edhe pak tanë edhe drejtësia në të merë atë letësimin. Po, gjithë që. Njëherë për njëherë fatë mirësështë, nuk ka bo, asë një vejpër. Po. Mas qësoj aratisje. Uroj që të mos bëmë vejpër të tila. Po, cilën është kërkesa për institucionet e Kosovës? Nëse veç fatoni dorëzohet? Unë si non, bëj apel të Ministria Drejtësisë, Direktoria Burgjeve, për gjithi institucioneve, që mos të shkujnë atë rëthonën, mja ranu. Po në të shkujnë atë rëthonën, që shukon. E di se privilegjet i ka hupë. I ka hupë, po me arë. Për së mërkonic, ajo është e di që i ka hupë, edhe vikendin, Po ndërku, në ashtë ta vikendin, i mundësuhet, po edhe me për cilje, jim pajtimit. Po, sa i përket për burgë sigurisë lartë, apel ju paj, mos të dërguin. Mm-hmm. Kur do që aj në ashtë ta dërzuhet vetë, ose në ashtë ta e në kopin, mm-hmm. apel se na jim dë, prejnë dë të smutë. Mundësi për vizitë për burgë sigurisë lartë, nuk kemë kur fare. E... për dobro munëm, mm-hmm. saj përket burgës sigurisë lartë, apeli bëj Ministrisë Burgje, Drejturisë, Ministrisë Salbulina Gjivët, i kërkoj folje në ashta, mu se ka fëndu e fatu një nëmen familjes. A që e ka përmen, po, që e ka përmen. Po, e ka përmen, po, nëmen familjes, unë asoj i kërkoj folje, kam respekt. Po, a ju ka kontaktu dikush gjatësoj kohë për shanë qoftë, për posë policia që kanë qenë, që me thonë, Dikush tjetër ajo ka kontaktu si familje? Ja. Ose avokatin, nuk e dija ka, tash fatoni s'ka? S'ka tash avokat, jo, atë intervjistën e Mahmut Halimit po. E kum ndëgju për mes televizionit.
Ju, avokat s'ka atë, unë së tasha i mos s'ka avokat. Pse fatoni, se jemi ka fonë intervjisë, dhe të shkojmë pak edhe të pjesë atje, sepse nga këtë burg është arafisur dy herë. Dy herë. Dhe shkojmë dhe ajë pjesë, mi po me ndërësën, kërkush ma shumë se ju nuk e një vladën dhe vëllonë. Pse fatoni është një tipi tilë? Une, për shambull, kërë këmë intervjisu në burg, më thëke që mu pa bosh për hi arotisja. Dhe kjo në dhe i vogël, kërë më kanë më kanë qëtu i gjallë, kërë më këcy pe i kulmi, pe i më gjitha dhe... Fatoni si fëmi. Si fëmi u kanë. U kanë shumë tip, si di qësh me thanë, ju që si një fëmi që i rënë, si një fëmi që i prebë, diçka pa i... Ishtë dërvjallë, që thanë. U kanë, që tu e ke po, që atje mos se ke po, u kanë 5 fëmi. Po fatoni si person, nuk është qësh pe bajnë. Qësh është fatoni? Fatoni është besnik. është i dashtën, shumë, është besnik shumë. Tradhëtin, fatoni së ta banë. As përpara, as mas shpine. Kur? Ato është i betun. Edhe jem familjarisht që tradhëtin, as nuk e përbalojmë, as nuk ja bojmë kërkujna. Fatoni në më të mirë, gjdo sen, jenë gjendje. Fatuni, me të mirë, gjdo sen e banë, me të keqë ju, ju. Me ngucë për para se ngucë kërkanë, për me bojtë se banë. Po, kërë kanë zhvillu intervjisën e fundit me Fatuni, në imë të regoj ke planët që i ka për jetën, e ka kry fakultetin, e ka kry shkullën në nësënë, në nëjë ke fakultetin, në nëjë ke me kryu familje. Po, normal, se edhe mësha, edhe mësha, ta është, 39 vjetë i banë, ko gjanë i mëshër, është tash, aj, nëse dërzuhet, edhe nëse, edhe sa vjetë për jesin, kur, kur aj me kriju familje, kur. Po, i kësha ba apele dhe Vjus Asmanit, presidentes, dhe kryminit. Ishtë për këthyse se fatonit. Ishtë për këthyse, vitin 2009, deri sa ka përfëndu gjepimi, që një njëri, inteligent, edhe një njëri që ka aftësi, edhe një njëri që mund me bo për shtetë, mos të hupin. Po, pëse po thu që ka aftësi Fatoni me bo diçka për shtetin? Ka. Për shemë? Ka. Ka Fatoni gjdo sen, Fatoni në 2006, kër u ikë, kër u liru, a i ka posë drejtë me punu. Na këna ly punë, u shku vetë në komunët, s'ken dërajtë. Kanë thonë s'kem. S'kem punë, s'kem venë. E Fatoni punën për shtetë, me ju afru një punë Fatonit, me ju afru një pagë, Fatoni shumë, jam e bindur, kom ju kap jetës normali. Po shkojmë në pjesën ku ju thatë që Fatoni ka i dyher nga... Po, dyher ka i piktohet, dhe i bërgët Prishtines. Qështë i arsytoj ke këtu ikje të ratisit, qka ju thëj ke... Po, fatë keqësisht, edhe pse u arratist në shpesor të kur. Ju përbësit që s'ja këni miratu kur këtë ideja? Ja, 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 ja. Këtu s'janë, këtu qka i ka bo Fatoni nuk janë pëlqimin në familjes, absolut. As të prindve, as të lezve, as të mutrave. Nuk janë, tu nuk më i me thonë se zëjëzë nuk e bëjtë barë. Ato, se nuk, aja u konë në damë, tina dhe tunën. Tjetër ku ja, tjetër kush nuk apsu për pas Fatoni dhe kënë apsu na, si familje. Në mënë kjo është ikja e nëndë e Fatonit nga Burgut. Po, i Burgut, me Konicës, është ikja e nëndë. Po, dhe ko? Dyherë ka ikë pe i Burgut Mitrovicës, dyherë ka ikë pe i Ktuhet, pe i Pejes, pe i Dubravës, pe i Prizrenit edhe pe i Bënstilit. A kur ekte, a ju lajmëroj, kja vike në shpeja? Jo, në shpeja asë njëherë nuk o. E këtu ku jem, nga këtu ku jem ka ikë dy herë? Dy herë. Herën e parë ka ikë këto pishët e tërës, edhe për asaj vrimes ato, ato i ka ndimu dikosh për me hypë ato, edhe ato e ka posë komen gëpsë. Ma kjo ka qenë të shëtit këtu? Të shëtit, në shëtit, në pru. Edhe është futur në atë vrimen atë? Në atë vrimen edhe ka dollë në zyre atje, ta shqush janë zyret atje, onë së mëj me ditë. Po me kom në gipsë të konë, në atë kërë ikë. Të cilën e kom në gipsë të cilën e ka thy nga një arratisje tjetër? Arratisjen në burgun e Mitrovicës,
edhe që të reguva që ka nejnë spital, me gipsë kanë pru këtu, e aj mas 10-15 dite që ka qëndru me kom në gipsë këtu, jë ndorë në shetiture, edhe me siguri ato i ka ndimu, dikosh me hypë në ato, edhe ka ikë. E hera dytë kur ka ikë piktuhet? Hera dytë piktuhet, hera dytë për Prishtinë që ka ikë, ka ikë me qarëshova, por në cëllën pjesë, tash nuk e di për cëllës pjesë ka dollë. Ama e di që i kanë qitë qarëshova. I ka lirë qarëshova, a i ndihmoj këtë dikush në këto aratise, që thë e ke fatone? Ju, kush se ka përmenë këtë fanë. Për ata së mëj me fullë, kush së kanë fokte, së mëj me fullë, për pa fokte, së mëj për kushë me fullë. Ama më ndihmu... E kur është aratis me qarëshaf, ku ka përfundu, herën e parë në zyre? Në zyre, herën e dytë u dollë jashtë dikon, i ka si tela, së po diqush. A është herën e dytë kërë i ka taku këfurin? E herën e parë është kërë i ka taku këfurin, me gips kërë u ikë, kërë u dollë për i derës në rrugë, ato me gips edhe i ka taku këfurin, edhe ju ka lypë për më shku të kryqë i koqë. Kur të ndimu, pa e di që është... Pa e di që është fatë... I burgosën. Po, pa e di që është i burgosën, edhe e kanë... Sa gjatë ka najtë narati kur e ke? Jo shumë, mas shumë të ka najtë narati 2007-ën kër u ikë, u ikë në Korek, me stadionet 12-13 i Korek u konë, edhe u arrestu me 5 të turë. Në qatë... Për ju, në qatë vëjë. A ju kontaktoj ke në të ku ju, a vike, a qysh? Qyre, të na, për arratisës ka posë vend të na. Po, po. Po edhe nashta dhe gabini është i juni. Pse? Pse o doshtë mi përkrojë nashta që mos milion me manipulu tjertë me ta. Po, po. Kush ka manipulu me fatonin? Kush ka mujtë? A kanë manipulu dhe të burgosnit? Po. Në 2007-ën, kër u ikë, Fatoni atë u tralë të keqë. Për e i shohët burdë? Për i shohët. Për i qatat, me qatat që u ikë, e ka organizuar? E kanë leon vetën. Po, po. U konë gjendje shumë të keqë. Ato për e këmë taku, edhe i këmë një mu. E pranoj, edhe prekurirë në pej, më ka thonë që më ka morë në pykje. Po, po. Edhe më ka thonë i keni mu, thash për. E pranoj. Që keni mu në të? I këmë që bëkë. A po, po, kur ka që po. Te isha edhe bëkë. Me tjetër ma shumë ju. Tha e din që dënuhësht, thash ja. Tha, pse ku bidin, thash se di paka shumë. Thash, nese, kësh ik djolljëtish, në që gjendje që o djolljëm. A, kësh e një muti? Tha, pu, thash edhe një mënë. E, për hira tjera ju. Po, ju që nga viti, ma të nënë 2000, po, Në vitin 2000. Po, në vitin 2000, dhere tash... Me 29 shkurt vitin 2000, atyne o dërzu, vetë o dërzu. Jo, isha të thonë që dhere sot jo nuk keni, se më thonë nuk keni pushu, të përbalë me sfida, me situata. Por, asniherë, asniherë. Edhe për kundraze që i kemë të smuja, kemë të vujtje, edhe onë s'nolëna asniherë. Dhe s'kam unë nëllë. Kur mënën që kanë me pushu këtu probleme, këtu të lashe? E, kur mënën që kanë me pushu këtu të lashe, këtu probleme, nëse shteti punan me fatunin, nëse shteti e stabilizon fatunin, se na e kënë arrit 15 vjetë. Shteti e ka arrit që 23 vjetë. Dhe e përgjese dhe për edukimin e ti në qëtë? Për krejtë. Ta shti, kjo është madhurë ta në jemë. Ta shmishtin një thmi qëto, 15 vjeqorë, e me... A di me kanë ka nejtë fatuni. Me ata që kanë bom masokra, me ata që kanë bro, me ata nështa dhe thmine ka bro, nështa dhe shumë sene tjera ka bro. Por na, fatmirësisht, jim me krynolt dhe nuk jim për ullën me dy senet fatunit. Moralin e ko nivel. Jim... Familjarisht, edhe nuk u merë me këtu senet, me drugë, me qëtu senet, jim krenor që këtu senet si ka përdurë. Uroj që këtu gjërat mos i përdurë as tash, as këtu dhe i pra tjera mos përserit fatoni? Tash këtu senet shkujnë pak edhe me familje, që shtiko njëri, por nuk është neve si familje në njuhën përgjithsi, me shtetë, me burgje, me krejtë,
Po fatunin ne ka bo shteti. Fatunin nuk është ai fatuni që u konë i familjes tunë. Fatunin në qofën e kanë morë shtetin, neve në kanë morë në qofë shtetin me fatunin. Për jashtim, Albulinës dhe Smajdi Brami. Nëse nuk i dhe shka me të thonë, të falenderoj shumë. Une me thonë kam shumë. E di. Nuk mi aftojnë ura, nuk mi aftojnë jova, asë mujë për vujtjet fatunit, që ka përjetuaj. Po, falimderit për mundësin, që më dhapë, paka shumë pikat shkurta me sharu dhe sene, i e baj apel edhe një herë shtetit. I baj apel Gjusa Osmanit. I baj apel kryeministrit, Albin Kurtit. I baj apel drejtorisë të burgjev, ministrisë drejtësisë. Ju lutem, keni konsiderat edhe pak si familje për sjellje tona. Ju lutem, mos e qëni poshtë një fëmijë. Se ai për neve halo fëmi. Se na javë këne ndërzu si fëmi shtetit, pa marë parasysh au konë unë miku, a cila parti i ordë, për gjithdo, këtë periud, 23 vjeqare, u konë shtetë. Pa marë parasysh cila parti, cila ju janë, apeli jam, është ma më rëmë kë, ju lutëm, keni parasysh rëthonat, keni parasysh neve si familje, keni parasysh që ja këna dhanë një thmi, edhe orën që të gjendje. Uroj që e fatunit ta ke dëgjuar thirin dhona për më këthi. Falimderit. Unë të falimderit shumë që na ke kontaktu dhe këtë është në dhe këtë intervjist. Unë jam e gatshme jo të ti, po në gjdo kush dhënë, për jashtim pak rëtëke jam kanë. Po i foli edhe ta, unë jam e gatshme në gjdo kuhë, në gjdo kur, unë e përgjigjna. Falimderit shumë. Falimderit dhe për juve. Falimderit edhe ju të ndëruar shikues që keni qëndruar me emisionin frontal, ndo që të rëfimin e nënës e Fatona Erizit, të rëfim ky i cilin në rote parë kishte qëllimin për t'i bërthirje djalit e saj, për t'u këthyër pra në borë, për shkak se si që tha edhe nëna e Fatona Erizit, zonja Sheria, që askush nuk mund t'i ikë drejtësisë, kështu që me këtë thënje, unë ju falenderoj shumë që keni qëndruar në emisionin frontal dhe ju përshëndes nga ambientet e burgut të Prishtinës që tash është kthyer në muzej.